More djali jam si e hup gjithë ditën, kur ku nuk je? Jam konë te baca Sami edhe kena lu shesta. Knaq jem tu lujt, që dy sahat kena lujt kurrë s'jena nal. Edhe avni, u anku djali. Tha, aj vllau jem avnia nuk po lun kurrë me mu. Luj najherë me djalë se vllau e ki, jo avni. Po bre, po luj me të, mu më po hollë këtu lu me fëmijë. Po jo nuk e di që ke bo bëhem, Çka e gjeti n'Pleqnit, këto marre po m'vjen. Me ni dikush, unë moti jam bo mu martue, e tash marre fëmi boba, marre une. Jo, be vallaj. Shuj, Avni, shuj. Mos u ba budall. Punë e Zotit është, mos u përzi aty te. Po, po, puna e Zotit. Le Allah hile Zotin, fëmi n'Pleqnit me maru. Po do Sami me shku me flet me bacë Sami, apo nente? Po çfarë shkune te Samia? Po trun s'pitone, fëmija i keq. Ku po më thotë fëmija keq? Pse pi thu djalit ashtu, po le të vinë djali. Pse mos me ardh me flejt? Knaqëm bashkë. O Sami, e njënë këto mirë, në gjysë note që ti me prue. Po le të ti në në drejsh për dhe më mirë. Unë po du sonde me shku me fle me bacën Sami. Apo nente edhe pik, pik, pik. Po norme do të vja Sami se edhe unë e kam njet me ardhë sonte te ju. Edhe kurgjo s'bohet me ardhë djali që atje knaqet se ka qef me nejt. Po thash ti Sami edhe Avnia, bemni që ato tesha e bimni atje jargonat e postohat se du me ardhë me nejt një ditë atje. Po vallahi babgjysh, I kom qitë do letra me hi n'punë. Si të hi n'punë me rrogën e parë. A e di çka kom me ble? Çka do me ble? Me ble dy par jargona e qebe e postova edhe një par mi lon te shpia e Remzis, një par te na. Edhe ku dush ta naj, her aty, her aty, nuk kem nevojë mi boj teshat. Po edhe unë vallahi, u myta tu i fol, tu i thonë rri bre qitu se qitu te na e ki venin. Po pe gjithë nona, kë kur në vend mos më pëzen. Mos met kush pa grue. Shko shiko po të thirr nona jote. He, ju të ri jeni hala, e nuk e dini çka me, me pos grue.